Përshëndetje të nderuar shikues të emisionit Arkivi këtu në Radio Televizion e Kosovës. Pa liri kombëtare nuk ka as liri sindikale. Kjo ishte moto në vitet e 90-ta në prag të formimit të organizimit të vetëm sindikal në atë ku. Sindikata Pavarur e Kosovës, siç njihej dikur, filloi me tubimin e parë në Institutin Albanologjik, me shtras zgjodhi edhe këshillin nismëtar. Ky këshill pati një objektiv të organizoj kongresin e parë të sindikatës Pavarur të Kosovës, që u mbajt në Gjakov. Rrëth 600 delegat morën pjesë në kongresin e parë dhe historik të sindikatës e pavarur të Kosovës. Atu ishin prezent edhe shumë personalitete nga tër Kosova, por jo vetëm. Kongresi u mbajt në për 2 dit, pra me 30 qershor, deri me një korrik të vitit 1990, i cili doli me organet përfaqësuese të saj. Hajrulla Gorani u zgjodh kryetari i parë i saj, më vonë, ajo ndryshoi edhe emrin, u bë Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës. Dhe ishte një mbrojtje e punëtorëve të cilët në atë kohë po përballeshin me dëbime masive nga puna. Veprimtarët sindikal dhan kontribut të çmuar edhe në luftë për çlirimin e Kosovës, duke u inkuadruar në Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës, e që ndër të parët u radhit edhe Hamz Jashari, i cili më herët ishte edhe antari kryesisë së Sindikatës së Pavarur të Metalistëve të Kosovës. Sonte do të shohim pjesë nga kongresi i parë i kësaj sindikate të 30 qershorit të vitit 1990. Por para se të shohim pjesën e parë, do të prezantoj mysafirët që i kam në studio. Adheu Kolli, kryetar i Bashkimit Sindikatave Pavarura tani. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Gjithashtu kam kënaqësinë ta kem në studio Shyqri Kuqin, ish delegat në këtë kongres. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Knasije imja është edhe që kam në studio Gjelati Rëgjepin, ish delegat në këtë kongres, njëherit edhe kolegi imi dhe pjesë stafit arkivit. Mirë mbrëma, Gjeli. Mirë mbrëma. Pra, para se të filloj me bisedën, vazhdim do të shohim materialin e parë nga Kongresi Sindikatave të Pavarur të Kosovës të vitit 1990. Aty do të ndjekim hapin e punimeve, sikur edhe fjalimin e kryetarit të parë të saj, Hajrulla Goranit. Ta ndjekim dhe pastaj kthehemi në studio. Që menimin të heshtje që bëjmë dërim viktimëve të pafajshme të rënë nga represioni shtetëror. Da e të sedit. Lardi! Lardi! Delegat të Kongresit të parë të Bashkimit të Sindikateve të Pavarura të Kosovës. Miqtë nderuar, zonja zotri, e hapi kongresin e parë të Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës.
Në vend që të dalë zotë punëtorve prej të cilve jeton,
ajo me zelë të madhë vërsullë kundër atyre, në ripin e shtrengesave kundër punëtorëve shqiptarë dhe në përgjësi kundër popullë shqiptarë, kjo ashtu quajtura sindikate punëtorëve u përpoq që edhe më shumë të shtrengoj këtë rip, bile edhe për një vrim më shumë. Me këtë mënyrë, ajo dha kontributin e vetë në zënjën e frymës që të drejtave të liqme të punojnësve që kërkojnë nga shteti. Sa largë gjendeshin dhe gjende sindikatat zyrtare të shtetit partijak nga parime organizatave të punëtorëve. Ato nuk i kanë plëtsuar dhe nuk i plëtsojnë kushtet elementare për në organizatë punëtorëve. Si që është parimi antarësimit vullnetar, pavarësia nga aparati shtetëror dhe lufta për interesat e mirëfilta të punëtorëve. Ato ashtë që kanë mundur t'i plëtsojnë këto kushte, sepse nuk janë formuar për t'i mbrojtë interesat e punëtorëve, por në zbatimin e synimeve të partisë që mbanë monopolin e pushtetit, për totalitarizimin sa mund të plotë të shtetit partijak. Sot, vetëm sindikatet e pavarë të Kosovës mund të thuhet se i përkasin familjes së madhe të sindikateve të lira dhe të pavarura të shoqërive më të civilizuara. Sindikatat tona antarësimi bëhet me të vërtetë mbi bazë vullnetare. Ate dëshmuan mira e mira punonjës kosovar, të cilët kanë shkruar herë me makinë e herë me dorë, herë me shkronjët të dorës, herë me shkronjët të shtypit, antarësimin e tyre në sindikatat një herë për gjithmonë të pavarur. I kanë shkruar dhe në shkruar këto lista të antarësimit të fabrika, uzina minjera, në fusha e në ara dhe i kanë provuar se me të vërtet vullnetarisht antarësohë në sindikatet e tyre. Këto sindikatat tonë nuk janë shtetërore e para shtetërore. Për kundrazi, këto u formuan në zgjarën e rezistencës gjithë punëtore dhe gjithë populore kundër kufizimit dhe marrës e të drejtave të punëtorve dhe të popullë qiptarë. Sindikatat tona u formuan dhe po formuan në kushtet e përndjekjive më brutale që u bënë punëtorve për shkak të vullnetit të shprehur për të bërë antar të sindikatave të pavarë të Kosovës. Janë shënuar me 10 raste e shumë më tepër kanë mbetur të pashënuara të burgosjes, rrahjes e të maltretimit të punëtorve. Vetëm se kanë organizuar sindikatet të tyre të pavara, ose pse janë antarësuar në këto sindikate. Djekjet janë bërë dhe po bëhen në bashkëveprim të policisë dhe të oligarkisë birokratike që banë pushtetin në ndërmarrje. Një bashkëveprim i këtij kundër punëtorëve nuk e besoj se mund të ndeshet diku në botën e civilizuar. Por ja, që në Kosovë ndodhë çdo gjë, Shteti i Jugoslavisë që ndër të parët kanë gjituar të nëshkruj konventa ndërkombëtare për të drejtat sindikale dhe ato për të drejtat e mbrojtjes sindikale. Deklaratën universale për të drejtat e miru, paktin ndërkombëtar për të drejtat qytetare dhe për të drejtat politike dhe shumë konventa të tjera e rezoluta nuk qanë koke që ato edhe duhet t'i zbatuar. Atëherë të nderuar shikues, po në pjesën e parë pra të këtij kongresi të vitit 1990, pra me 30 qershor të vitit 1990. Ishte salla për plot e mbushur me delegat që merrnin pjesë në këtë kongres. Do të filloja me ju, zoti Kuqi, si e mbani mend? Ju kujtohet ky kongres tash 32 vjet më parë? Po, saktë, Kristink. Më kujtohet si më qenë ditën e sotme. Atë ditë, gjatë grumbullimit të gjithë delegatëve, dukesh se jemi një trup. Ishim tepër të entuziazmuar. Dhe mezi prisnim që të fillojnë një herë një kongres i parë në tokat shqiptare.
po mendoj në Kosovë. Gjithë delegatët ishin të bindur se kryenin një punë të ndershme e të përgjithshme, që nuk ishte vetëm çështje sindikale, por në fakt ishte edhe çështje kombëtare. Secili prej nesh, pa dallim, ishin të gatshëm të sakrifikoheshin për kauzën për cilën edhe profesor Gorani i ndjerë u angazhua gjithë jetën. Dhe unë pata nderin të jem delegati i këtij kongresi, unë pata nderin që pas këtij delegati të jem edhe delegat në kuvendin zgjedhor të BSPK-s dhe të zgjidhem edhe si antar i këshillit ekzekutiv të BSPK-s të atëherë. Kur thatë është ka qenë shumë e vështirë në varë forme, dihet që masat represive të pushtetit të atëshëm sërb ju ndjeknin gjithandej. Sa e vështirë ishte të organizohi një tubim i tillë në një sallë kongres apo sallë kulture që është në Gjakovë, sepse gjitha organizimet filluan të mos bëheshin në vende shumë publike atërës. E saktë është, gjitha organizimet para prake bëheshin nga dithuese në mënyrë gjysmë ilegal. Dhe përcaktimi për Gjakovën si qendër të mbajtjes e kongresit parë, faktikisht unë si individ dhe në kontakt me gjakovarët dhe me sindikalistët që ishin të njëjtës sindikatës nga spavarët të administratës të judikaturës, faktikisht e kuptuam se deshtëm apo s'deshtëm, vërtet Gjakova ishte e krijuar për të mbajtur një kongres të bashkimit të sindikatës pavarës Kosovës. Ndiqëshim këmbakëmës. Do të shihni edhe ma vonë bje fjallë, se dhe në kongres në morën profesorin forcat policore. A të i këshin marë Hajrulla Goranin? Po. Pas kongresit? Jo, pas kongresit. Gjatë kongresit, gjatë punimeve të kongresit, erdhën në morën. Dhe më kujtojtë si sot, kur profesori me të ardhur afer minatorve që ishin në aty afer parterit, u tha, ruën i qëtësin, vazhdo një punën, së shpeti do të këtheja. Zote Jukulli, ju tashmë jeni kryetari i Bashkimit Sindikatave Pavarë të Kosovës. Në një kontest kohor prej 32 vjetës atërës ishte organizuar kjo kongres dhe naturisht doli si nevoje kohës për mbrojtur punëtor, për jo vetëm. Ishte, ndoshta atë qështë i pak politike. Sa ka ndryshuar kjo relacioni i BSPK-s që nga atër tash? Po, fillimisht, do më thonë kjo ka në atë ko kur është bo këj kongres, unë kam qenë student edhe doshta ka qenë gjarja më e rëndësishme që u bo edhe hapta, që shë e thamë edhe pak më heret, që neve na u dha një elan force ma e modhe për rrugtimin që e kishëm më pastaj. Në atë ko u formuan edhe disa parti politike, levizja studentore u këthy, edhe ata edhe si levizje u këthyje në shërbim të popullit. Mirë po, kjo nxarje ka qenë nxarja më rëndësishme cilin neve në ka bo që të jemi më këmgëllës në kërkesat e asoj kohës, edhe si levizje studentore që edhe në pjesë e sojna. Tashtë, e kini imaginuar të njerë që pas 32 vjetës dhe tjeni pasar si Hajrulla Goranit në kryet të BSPK-s? Sinqerisht, me sindikat jam marrë që një kohë, dhe më tha kur kam fillu edhe të punoj, mirë po që përfundoj, dhe më tha si krye sindikalist i Kosovës, nuk ma kam ormenja, mirë po arsyja pse kam hy, dhe më tha në kësaj rrugë është, ndoshta se ne e mbrojmë të drejten e të një punësuari që sa do ku do, do më thonë, e she një mbështetje, cilën mbështetje mund të aketë, do më thonë, gjatë kohë sa a është i punësuar. Është punë shumë fisnike, është shumë e rëndësishme për... Mirë po, kur ka morë iniciativen që të bëhem krye sindikalist, mu ka kujtu kongresi parë
i sindikata... Por se vizualisht nuk e ki po, sigurisht deri tash. Jo, këtë pjesë, jo. Mirë po, ka qenë një farë pjesët të shkurtë që kanë dhënë në për televizione. Tash, ne i kemi disa pasoja të atyre viteve që edhe në kur jam zgjedhur si kryes sindikalist, po mundohem me tërë qenjen time me i quajtur për para. Për shembull, kemi një ligj të viteve 90-tat, skemave pensionale që e kurzon çdo të punësuar të Kosovës që duhet i kenë 15 vjet, sigurimi shëndetësor, mirë po i kemi edhe kërkesa tjera që janë shumë të arsyeshme për të punësuarit e Kosovës. Okay. Do të rikthehemi të kujtesa jashtë kamerave të Kongresit. Zoti Recep, ju keni qenë delegat dhe keni përfaqësuar në atë kohë. Unë kam qenë delegat i zgjedhur prej sindikatave të arsivit dhe të kulturës. Në Ferizaj? Në Ferizaj edhe kam marrë pjesë. Mirë kujtohet, si u priti Gjakova në atë kohë? Pritja në Gjakovë ka qenë e jashtëzakonshme. Por unë e kujtoj që emisioni do të përplotësohet nëse ne paksa e shpalosim një narrativ të parahistorisë këtij kongresi, sepse kongresi i sindikatëve të Kosovës në një forme ishte një uvertyrë apo prelud i ngjarjes që ndodhi të nesërmen në kryeqytetin e Kosovës, në Prishtinë, pra shpallja e pavarësisë, deklaratës kushtetuese. Me dy korrek. Me dy korrek. Një ditë mas, pasi. Pra, një ditë. Situata, kjo kongresi ka qenë një ngjarje sa historike, aq edhe drejthruese. Kur them drejthruese, e kam për bazë faktin se rrethonat në cilat është mbajt, atmosfera në cilat është mbajt, atmosfera e cila në përgjithsi kam mbretruar në kretë Kosovën, por në veçanti në Gjakovë, sepse ne këtu po e shohemi një numër të madh të delegatëve, por rreth këti objekti kanë qenë thuja e tërë Gjakovën, në ka qenë kam. Për çka? E para, për faktin se ne vazhdimisht kemi qenë gjatë dy ditëve të ngacmuar nga element radikale serb, sidomos nga pjestarët bozhurit, të cilët për dy ditë kanë tentuar të hynë brenda dhe të kacafytën me delegatët dhe të aprishin kongresin, fund që në ditën e dytë, kongresin nuk ka përfunduar me ritmin ashtu si që ka qenë e planifikuar për shkak të ndërhyrjeve që bëri njësit, që bën njësit specialit policis, marja Lagoranit dhe pjesa dërmuse e delegatve, ato fjalimet e veta që kanë pas të shkruara, janë dorëzu të mos ti paraqesin të shkruara dhe të lënë si dokumentacion të këtij aktiviteti sindikal. Por të kthehemi pak një 2-3 vite më herët, ngjarjet që i paraprin këtij kongresi. Dihet që rënja e murit të Berlinit solli në gjithë Evropën, pjesën edhe të Kosovës edhe të Ballkanit, një frymë të re të lirisë. Dhe si rezultat i kësaj i kemi edhe ngjarjet që ndodhen vitin 89-90, ku punëtorët në përgjithësi, në veçanti minatorët e Trepqës, studentët të Universitetit Prishtinës, ishin ajo siperoria e rezistencës kombëtare në Kosovë. Dhe këtu është bërë, si të themi, sublimimi i atyre kërkesave. Do ta kisha cituar këtu një thënje, a ditë që e lexojnë kongres publicisti Veton Suroj, që thase, erdhi dita që punëtorët e Kosovës të dëshmojnë para botës se nuk kanë vetëm duar për të punuar, por kanë edhe kokë për të munduar. Natyrisht, do të kemi kohë të bisedojmë, vazhdim do të ndesh një pjesën e dytë të këti kongresi, ku shihen edhe personalitetet të ndryshme, si Femi Agani, i cili përshëndeti këtë kongres në emër të LDK-s, por edhe personalitet tjera. Ta ndjeke me pasaj do të këthejmë prapë në studio. Kongresit do t'i dorëzoj një simbol të fatit. Dhurata është punu nga duart me kalo të teknikve antarë të sindikatëve të pavarë të Kosovës që urojnë. Me fat kongreset tona.
që ky kongres të mbarë për mbarëvajtjen e punës së këtij kongresi. Më ndjenë përsaqme knërësi në emën të lidhës demokratike të Kosovës edhe të kryetarit të saj Ibrahim Rugovës. Të këshillit për të drejta të mjenu edhe të disa grupeve që nuk dhëtë paratit e rëvesh pas në përshëndetit dveçant përshëndes kongresin e parë të sindikatëve të pamarrat Kosovës. Në një shoqëri demokratike, sindikatat janë institucion i fuqishëm i afirmimit të punës, i mbrojtjes së drejtave të punëtorit, i afirmimit të demokratizmit përgjithësisht. Të trajtuara si instrument mund të instrumentalizohen e degenerojnë aqë sa shëndrohen në institucionet që vepojnë në sens, në një form, në një njërë, në një funksion jo sindikat. Jemi dëshmitar të degenerimit edhe të rëmis të këtilë të organizatës sindikale gjithë. Në qoftë se rëmje organizatës sindikale dhe funksionit të sajnë ka qenë shprekje e krizës shëqërore, politike, ideore e morale të në mesin tonë, ripërtrinja e organizatës sindikale në formë të sindikatave të pambarra, dëshmonë, mendoj, edhe vitalitetin edhe fuqin e madhe vetë organizuese kundorve. Në lëvizin e përgjithshme, do të thashë gjithë popullore për demokraci e barazi, pjesëmarrja punëtorëve ka qenë e madhe, kontributi i tyre ka qenë i jashtëzakonshëm. Psimet e tyre nga presionet ka qenë të rënda. Por pikërisht kjo pjesëmarrje e madhe dhe kontributi i tyre është një prej dëshmive të drejtësisë së synimeve të idealeve tona edhe një prej garancioneve se pavarësisht fitoria do të jetë e pavitueshme. Në kuadrë të cilis, natyrisht, kujtojmë edhe barazin kombëtare edhe konstituimin e barabartë Kosovës në kuadrë të Federatës ose Konfederatës Jugoslave, krahas idealit të miqësisë mes popujve, të bashkëpunimit e solidaritetit, një vend, njerëz zen, edhe ideali edhe vlera e afirmimit të punës edhe të punëtorit, edhe kujtojmë të ndalizimin për disëm të idealit tona edhe kësaj të tja, edhe këtu të arrijmë. Kujtoj që edhe kjo kongres i juj edhe shpresojmë që edhe kjo kongres i juj tjetë një hap i rëndësishëm dhej këti qëllimi edhe më lejoni që edhe i herë përshëndeshë dhe të uroj sukses plot kongresit partë të sindikatëve përvarëve të Kosovës. Edhe ne përjetojmë të njëjtë dhëmbje pa drejtësitë, pa para. Prandaj jemi optimistë dhe dëshmitarë se arsyeja, urtia, matutje, mundësia e thënjes së lirë dhe vullnetit të plotë të popullit do të dominoj. Prandaj edhe njëherë ju përshëndes dhe ju falenderit. Ne sot këtu dëshmon për pathyeshmërinë e vullnetit të të gjithë neve. Vullneti i qytetarëve të Kosovës, vullneti i punëtorëve të Kosovës është më i fort se sa medaljet e Trepçes, është më i fort se sa ndërtesat e Ramiz Sadikut. Donse, ata
që kanë menduar se vullneti i qytetarëve të Kosovës dhe i punëtorëve të saj thyhet me sulme kundër tregës, sulm fizik, me mbyllje të Rëmisadikut dhe me mbyllje të uzinave të tjera, kanë gabu sepse janë nisë nga logjika se punëtorët kanë vetëm duar. Punëtorët sot dëshmojnë pos duash, kanë kokë, kanë shpirt. Dhe ajo më atë që përjetuan shokët atë, edhe nga Trepça, edhe nga Rëmisadiku, edhe nga fabrika tubave, sot është ndjenje e të gjithë qytetarëve të Kosovës, e të gjithë atyre që mblidhen në një front unik demokratik. Po aq sa jeni të bashkuar sot në bashkim të sindikatëve të pavarur, po aq do të jemi të bashkuar të gjithë ne në një front unik për demokraci. Të ndëruar shikues, pra u kthym pasi pam pjesën e dytë të deklaratave të aktorëve politik, pra të përfaqësuesve të partive politike, siç ishte Femia Gani, Veton Suroi, por edhe personalitete të ndryshme jashtë Kosovës që majtën fjalimet e tyre në këtë kongres. Zoti Kuqi, ne e pam se kishte aktor politik mrenda kongresit, por a ishte kongresi vet si akt politik kundër represionit sërb që kishte filluar? Për mua po. Për mua është shumë e saktë, sepse unë konsideroj se kongresi i parë i BSPK-s në fakt hapi dyert më të madhe që të vetëdijësohet populli edhe në instancën më të fundit atje. Sa angazhimi ynë vetëm sindikal, nuk ishte vetëm sa përsyje faqe angazhim sindikal, por në fakt ishte një deriçkë që përmes sindikatës ne të ngrisim edhe zënën për çështjet politike që ndodhin në atë kohë në Kosovë. Dhe sindikata, pse mos ta them se ishte vet politik, sepse e gjithë punëtoria kosovare ishte në represion të dhunës së shtetit, andaj sindikata u ngrit, u forcua për të mbrojtur të drejtët e atyre punëtorëve që në përkëmbëshin çdo ditë. Dihet fare mirë që nga viti 1989, 90, 91, ishin dëbime masive të punëtorëve nga organizatat publike që ishin atë kohë, në organizatat të mëdha. Por ajo që më intereson të di është fakti si e pritërën këtë organizim punëtorë të cilët tashmë vetëm kishin dalë nga puna. Dhe ata që një farforme po pritëshin vendimin për dalë nga puna, sepse pas saj na pasuan dëbimi i punëtorëve të Trilindjes, i punëtorëve të Radio Televizion Prishtinës, e organizatave tjera të cilat ishin duke funksionuar. Shumë. Punëtorët, vetë thot, ata që në fakt ishin në radhë të dëbimit si që dëbuan me qindra tjerë, mos të harrojmë se sindikatën e panë vërtet si një mbrojtëse të denë të drejtë të tyre. Pavarësisht që me i rast, po shfrytëzoj rastin tani ta them, me i delegacion të huaj që ishte në vizit pas këti kongresi, na pa të thanë në këshillën ekzekutiv të BSPK-s se ju jeni sindikat sui generis. Jeni sindikat që aktualisht gati jeni pa punëtor, sepse të gjithë punëtorët e Kosovës u dëbuan jashtë. Prandaj, jeni sindikat e punëtorëve të lanë rrugësh, e punëtorët të cilët nuk kanë mundësi të japin kontributin e vetë sindikalist, si që japin punëtorët anëkënd botës. Zoti Kulli, nga kontesti i kësaj kohë, do thotë natyrisht që ishte nevojë kohës që sindikatat ishte një farë promotori edhe politik i prej shumë çështjeve të cilat po i prekuponin atë ku Kosovën dhe qytetarët e saj. Por, sot si është? Po, para se të kaloj atje, po e tregoj edhe një diçka interesante se BSPK-ja asaj kohe e mbështeti shumë lëvizjen studentore edhe kemi redaksin e partë botës së re, mas asaj kohe që bo në lokalet e BSPK-s që ka qenë të Kosovë Graniti edhe u zgjodh edhe u dheqja e asaj reviste. Dhe me thonë,
BSPK-ja asoj kohe ka qenë levizje jo veçë e punëtorve, po ka qenë edhe e studentëve, e të gjithë tjerëve. Ndoshta do ta plotësoj edhe me atë se me formimin e BSPK-s punëtorët edhe pse u larguan nga puna e ndjeshin një siguri se e kishin dikën për mrapa. Tashtë kohrat kanë ndryshu, dhe më thonë, tashtë BSPK-ja të vetëm në mision e ka mbrojtjen e punëtorëve, të fetë punësuarve të Kosovës. Na thuhet se bëhet politik, po misioni i EM është si kryesindikalist që të mbrojmë të drejtat e punëtorëve edhe të drejtat më elementare, sepse ne jemi duke jetu në këtë kohë dhe shofim se punëtorët të punësuarit e Kosovës nuk kanë mbrojtje shëndetësore, nuk kanë afatizim të viteve për pensionim edhe kur pensionohet e merë një pension të pleqëris, jo pension të djersës, kështu që kërkesat e të punësuarve janë shumë të arsyshme, cilat, do më thonë, unë edhe jë mbetu në kongres se do t'i avancoj për para dhe do t'i mbroj. Sa antari ka momentalisht për BSPK-ja? Po tash, do më thonë, me ardhen edhe të federatës shëndetësis mrena për mrena BSPK-s edhe me aktivizimin e shoqatave tjera, do më thonë, kemi afërsisht 54.000 antarë që janë pjesë të BSPK-s. Qarë. Zoti Recepi, ju përmendët pak sa, sepse nuk ma dhat një pasqyrë të qartër asaj që desha të tamar për organizimin e këti kongresi. Ishin mobilizuar gjakovarët? Kujtoj që duhet të ndalimi këtu të kjo qështja se sa ishte politike apo jo mbajtja këti kongresi. Duhet analizuar prej sintagmës parë gjusurë se kjo për hertë parë në Kosovë përmbat një aktivitet me titullën aty se janë Kongresi Sindikatave të Kosovës. Se opinioni që është pak më i vjetër e din mirëfili këtë formë të organizimit, sepse Federatën Jugoslave e përbënin 6 republika, po për emërtimin e Kongresit. Ata kishin të drejt republikat të mbanin Kongres, por nuk kishin të drejt krahinat. Edhe këte e kanë kërkuar momentin kur policia e ka thirë për sëqarema, po për bisit Harula Goronin, ka thonë pse po e quni kongrese, nuk po e quni konferencë. Edhe e pati një përgjigje ikonike, tha, kjo po na duket që ma simpatike. Bukur të në lodë. Po, edhe ka qenë dishka e jarëzakonshme. Po unë do të kështë thonë se jo vetëm që është politike, por kjo është aqë sublime e kërkisave gjithë populore, se gjdo pore jetës e shoqërisë në Kosovë dëshëronte të shprehte identitetin e vetë të mëvecisë e Kosovës. Pra, kjo është momenti kur Kosova ka jetuar për këta dy ditë, për të them një simbolike, ta shprej atë onër që ka posë shekullore se Kosova më në fund ka zë të fuqishëm edhe din qëka është ka kërkon, edhe pse shumë qëka këtu është shprejur me eufemizem, pra nuk është shprej drejt për drejt. A unë do qënë delegatët nga policia pas këti kongresi? Këtu për posë asaj pjesës akademike që ka morë edhe autoriteteve politike, një mbështetit jashtë zakonshme këti kongresi e ka dhonë edhe avokatja Eva Brendi që ishte në rrishtin e parë, edhe më kujtuat fort mirë fjalimin e saj e ka shqipru drejt për drejt adit profesori inderum Shaqir Shaqiri. Tash, pritja e gjakovarve... Ishte këtu... Po, më brenda ka qenë salë, po në karikat e para ka qenë avokatja ullur, e cila ditën e nesërme do tjetë pranë Kuvendit Kosovës, pranë delegatve të Kuvendit Kosovës që e shpallën deklaratën kushtetuese. Të mos i betim i borë gjasoj mikpritës, jashtë zakonshme që në e bon gjakovarët. Kujtohet të mramje, kër e kemi kry punimet kongresi, une me disa shok, me dytra shok nga Ferizaj, kam dali fundit, jam dali fundit edhe aty para palatit ka pasë atë shumë
qytetarë, sa që pjesa dërmuese nuk kanë pas mundësi të marrin musafir. Edhe erdhi një qytetar i Gjakovës në aluti që të shkojmë me te në familjen e ti 5 delegat. Mirë po, një djalë i ri më kapi për krahu tha, a vend vishte unë? Edhe unë tash vend e keq isha përcaktuar te një familje tjetër edhe hezitova. Edhe e luti atë qytetarin që atë krye familjarin që vendosi me na marrë musafir në shtëpi tha, zotni tha, a bënd edhe familja ime, fëmijët e mi të gëzohen, ashtu si që po gëzohen familja jote dhe fëmijët të tu. E me mi faldë. Edhe ne vendosim, edhe me një kolegë të Ferizajt, vendosim edhe shkuën musafirë. Ishte një pritje e jashtëzakonshme. Aty ka qenë ajo familja Dërvari, më kujtohet ai krye familjari, Bashkim Dërvari, edhe baba i tij, ky qenë oficer në shërbi i ushtrisë me gradën nën kolonel. Edhe e kaluam atë natë me rëfimet e tij, ai e shpalosi një të pathën gjatë luftës së dytë botërore, se kishte qenë kurir personali e Mendorakut, edhe kishte qenë personi që momentin e fundit e kishte me qese, e kishte dërguar e Mendorakun deri në Prizren, edhe atë natë e Mendorakun rrethona të tashmet një ora historike është vrarë në rrethinën e Lipjanit. Pra kjo ka qenë edhe një segment tjetër i çështjes së sigurisë që kanë bërë një grup i djemve të ri Gjakovës. Kujtohet momentin edhe zoti Kuqi duhet i kujtohet momentin kur kanë hyrë njësit speciale mbranda sallës aty, është kriju një atmosferë aq elektrizuese sa që ka mund të përfundoj me gjakderdhje. Mirë po, kam mjaftu një fjali ati djallit që e kryeson të sigurimin, o dalë mikrofon edhe ka thonë, ju lutem qëtësi se cilin në përvendet e veta, se sonte kutje të Hajrulla Gorani është e gjithë Gjakova. Edhe kjo ka bo që gjithë tullin, edhe kjo tashmë kryon emocion të jashtëzakonshëm, sepse Jemi organizuar vetë të mbrojmë një farfur me delegat, sepse atës mbrojtjen për shtetit e kemi pasë. Ka qenë shumë e rëndë, se ka qenë... Mbaje, sepse do të vazhdojmë bisedën. Ta ndjekim pjesën e tretë të këti materiali, ku ka disa fjalime tjera që mos të mbetemi bërsh, dhe pas taj do të këthejmë i prapë në studio. Me lejoni që në emrin e punëtorët elektroekonomist ju përqem për shëndetjet, dhe në emrë të tyre të dëshiroj sukses në punë të gjendve këtu së bashkë. Ndërsa, ne jam të gjithë delegatë nga elektroekonomia që sot marrin pjesë në këtë kongres të madh, propozojmë që edhe ne nga këtu me një apel të bashkangjitem bartë alternativës kosovare për bojkotimin e përcjellshëm të referendumit të shpallur të datës 1-2 korrekt të vitit 1999. Me lejoni që t'ju përcjell përshëndetjet më të ngrohta punëtore dhe vllazërore nga baza ime deleguese Gorenje Lokomotori, e cila në gjion e saj numëron mbi 800 anëtar, duke i uruar pjesëmarrjen në qytetin tonë dhe të juaj legjendare të kuq, Gjakovën Kreshnike, e cila si çdo herë, edhe sot, por edhe në çdo kohë, kur të është nevoja, do t'i ofrojmë pritje vllazërore, apo sigurisht sot, kur përmbahet kongresi i parë themelues për bashkimin e sindikatit. Titulli i referatit do të jetë Ne Armatës së Rinin, ajo neve dhunën dhe terrorin. Në emër timin personal dhe në emër të tërë armatës se ushtarëve të cilët kanë defiluar në armatën popullore të Jugoslavisë, në emër të oficerëve të cilët me çfarëdo mënyre janë shkolluar për të mbrojtur këtë vend, i propozoj këtij kuvendi që edhe një herë të bëjmë apel mbar opinionit jugoslav dhe botëror që edhe një herë të ngrisim zërin lart kundër vrasjes më të re borimi cilit ka ndodhë sot, me numër është numër 34.
çdo antar i familjes sonë, çdo prind, baba, nënë, vëlla, kemi nda nga një antar të familjes sonë për të dërguar të mbrojmë vendin tonë, në vend se të na vinë krenarë ashtu si që kemi quar, na vinë të blëmbuara, të masakruar dhe të vrarë. I takoj plejavës se oficerëve të cilët kanë pas në një kohë nderë që me vitet e tëra të shkollohen për mbrojtën e këtij vendi, mirë po, kemi vrejt qysh në vitin 81 se çfarë ere kanë qenë të ufri dhe jemi nda me vullnetin tonë që mos jemi pjesëmarrës në të gjitha ato montazha dhe në të gjitha ato dënimet të cilat kemi kryer. Ju njoftoj se në Akademinë Ushtarake në Zagreb më nuk ekziston asnjë student kadet i kombi shqiptar. Faleminderit. Delegatë të nderuar, zonja dhe zotëri, kryesia e nderuar, me lejoni që para se ta lexoj referatin tim, në emër të sindikatit të pavarur të shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale, ta përshëndes zonjen doktoreshë Sadete Mikuli, ginekologën e parë shqiptare. Atëherë të ndërruar shikues, pam pjesën e tretë, pra të materialit arkivor të vitit 1990, pra të kongresit të parë të sindikatave pavarura të Kosovës. Dhe më bëri përshtypje një farë forme kjo entuziazmi i gjithë punëtorëve, i gjithë delegatëve të cilët po e shprehnin atë në këtë kongres. Ajo që është çka sigurisht duan ta dinë gjithë shikuesit, si erdhi, si i ofroheshin dhe si dilnin prej punës punëtorët në atë kohë. Sepse kjo është një procedurë cilën e kemi dëgjuar, si ju afrohej një dokument për të nënshkruar dhe pastaj dëbuheshin. Zakonisht në fillim largoshen punëtorët për çështje thjesht politike. Mirë po, më vonë, kur disa punëtorë largoshen me pretekst se do bëhet riorganizimi, atëherë, pushteti serb shpiku edhe metoda tjera me të cilat në fakt e bënte të pamundur që punëtorët shqiptar ta pranojnë një ofertë të tillë. Sepse mbaj mend, thuaj do të nënshkruash për Serbinë apo jo? A ka qenë kështu? Un po a tham sinqerisht në industrinë e gomës dhe kimike Ballkan, bie fjalë, shkruante me shkronja të mëdha. E tham edhe në original, edhe në shqip. Kome lezhi u sërcu Serbia, moshe konkurisën. Kujt i flenë zemrë Serbia, mund të konkuroj. Për ne në Suarek, bje fjalla, u pa qartë, se në fakt ata nuk donin asë një shqiptarë ta kenë mërëna për mërëna. Ose ti kenë shqiptarët që do të dilnin lojal ndaj pushtetit. Dhe, do shtë në ndërmarje tjera, Gjiladini edhe kryetari duhet të kujtohet, ndërmarit tjera kanë përdorë metoda tjera. Mua kjo ma afer me mu kujtua, sepse kisha punëtor të Balkanë që nuk ishin pak, për ishin 2000 e sa. Po, zotë Rezimi? E para, pas suprimimit që u bo Kosovës në aspektin kushtetus, masat që ndërmerë të administrative Serbia, kështë zgjedhim një udhë sui generis, së parin zdo ndërmarjet Kosovës aplikon të masat dhonshme, i sakton të dhonshme 2-3 udheqës, edhe i dërgon të si udheqës në të ndërmarje, edhe ata përplaseshin me punëtorët. Ata udheqës të dhonshme, mesin e tyre, aso ku e fatkesisht ka pos dhe disa shqipfualës, ata bëni një formular edhe u ashpëndonin punëtorëve kush i nje masat e dhunshme sërbe,
mund të qëndroj. Kush nuk i nje, duhet të dëbohet nga puna. Edhe kështu janë dëbu pjesa dërmuese e organizatave më të përveçme të Kosovës, tu fillu prej minatorve Trepqës, Balkanit Suarekës, fabrike tubave në Ferizaj, e ndërmarit mos i hytë ashtë dikuj në akse, ka qenë një unitet i arzakonëshëm e gjithë klasës sunë punëtore, që njerëzve të rinë edhe pa bukë, edhe të sakrifikojnë edhe familjet e tyre, po të mos zërzohen para këtyre masave të dhunshme. Por unë e kujtoj që kur jemi te ky emision edhe ky evokim që mbase për neve që kemi qenë aty prezent, është paksa edhe emocionale edhe për çka kërkoj edhe mirëkuptim nga ona e shikuesve ton, por letjet ky emision në formë edhe i homazhit për gjithë ata njerëz, për gjithë ata burra dhe gra të Kosovës që aq guximshëm punuan, organizuan e bën botën me vlerat demokratike që tjetë krahë tyne, të mos i harrojmë ata minatorë të Trepqës, të cilët me grevat e tyne e dridhen atë organizim federal të Jugoslavijës, ja dridhen themelet Jugoslavijës së Titos, edhe para se të nisë. Titos ishte, sepse më mas pasaj u bëjmë në Fenizit. Jugoslavia Titos quaj, edhe ishin pikrisht minatorët e Trepqës, që i levizën këto themele, por unë e ditën ku jem nisë të marrë pjesë në këtë kongres, më kujtohet në atë farë pjesën që kemi ullëtu bashkë, kanë qenë zonja Sani Aliaj, Nerimone Tuda, më kujtohet dy gra që nga Ferizaj, shumë, nga Ferizaj, dhe Hasan Abazi, por nuk dua se si ti haroj dhe nuk uzoj ti haroj të madhin Remzi Hoxha, edhe kolegun tim gazetar Aki Broha, që kanë qenë dy kryes sindikalistët e nga Ferizaj, të cilët që të dy u bënë theror lirie, po të mos kujtojmë edhe pjesëmarrjen e Hamzi Asharit, madhin Agim Hajrizin. Aty provova ta gjejmë, por Silve, nuk e pash, nuk e pash ishte numër madh, po. Për gjitha ta që kanë bo për Kosovën. Falim dhe shumë. Sepse dua fare në fund, dhe zotë Ykulli, krasimisht prej kohës atërës kur ky organizim sindikal ishte edhe politik, por sot kur kemi gjitha institucionet që udhëheqin vetë ne, si është bashkëpunimi dhe qëfar bëhet me grevat të ashtë? Se nuk kam se si të hiki kësaj pune. Jemi në një fazë interesante me grevat që përna në kanë shfaqë dhe me problemet sindikale. Cila mund t'jetë zgjidhja? Po, edhe më herët e thash se une në kongresin e fundit jam betu që këto dy kërkesat që ishin për ligjin e viteve të 90-ta dhe për sigurimin shëndetësor, po edhe marrëveshjen kolektive që deri t'i qojmë deri në fund. Mirë po gjatë rrugës lindi edhe doli në fakt në agendën e kryesisë kuvendit kë ligji fam keq, të them kështu, i ligji pagave, i cili, dhe më thonë, në ka pru deri në këtë situatë. Bashkimi sindikatave të pavarat Kosovës e menagjën këtë situatë, edhe ne i kryum një këshill grevist, cilin bojnë pjesë disa federata, mirë po në atë këshill grevist, kryesia ekzekutive, më nominoj mu që ta shpalli greven edhe të menagjoj. Unë po besoj që së shpejti do të kemi marveshi me partnerin tonë social edhe këto kërkesa do të pa tjetër të aprovohen se janë kërkesa shumë të them shumë të vogla saj për këtë shtetë. Kërkesa të aprovohen, por a eshini një mundësi reale që kjo të bëhet nga partneri juaj social? Po, sepse kjo është shumë do me thënëse. Nëse po, ju e keni kërkesat, apo eshini që ka një dritë në fund të tunelit, apo ju? Gjithmonë besoj se duhet ketë, sepse partneri unë social edhe për atë unë i ka morë votat. Edhe është një diçka, sepse ata janë partneri unë social është social, edhe si levizje sociale. Ata do pa tjetër, do ullën, po. Ky barikadimi nuk po shqie që kanë ndë një zhjitë. Partneri unë social do të shoj pe, do të ti respektoj. A do duhet
Nga pak të dy palet të lëshoni pe? Ne jemi të gatshëm të ulemi, të diskutojmë edhe të... Të gjithë zhbllokohet. Të zhbllokohet situata. Ne në stop jemi edhe në për deklarata, për shtypë edhe në takime, duke e thënë se ne jemi shumë të gatshëm të ulemi edhe të gjejmë një mes këtyre dy barikadimeve dhe të kthemi normalitetit. Normalisht që për neve si udhëhec ose mu si lider bjen bara kryesore dhe jam shumë i shqetësuar që deri më tash nuk kemi arrit një marrëveshje me partnerin tonë social që jeta të vazhdoj. Mirë, por ne i kemi përdor gjitha masa deri më tash që nga shkurti kemi dërgu letra, kemi bërë protesta, greva një orëshe, gjitha mirë, po nuk kemi mujë deri tasht me orë. Të shpresojmë të arritë një zgjidhje sa më shpejt për shkak edhe problemeve edhe në arsim edhe në shëndetësi dhe gjitha probleme. Faleminderit shumë. Dhe fare në fund, ju keni ruajtur disa prej gjërave të vogla që i keni pasur gjatë organizimeve sindikale në atë kohë. Në fund, sepse jemi fare në fund të emisionit, do të duha të t'i shoh nga pak. Ja, bje fjalla, kjo është karta e antarësisë e BSPK-së. Së kongresit të parë. Mbaj ashtu për pak. Ja. Kjo është karta e... Si delegat, me emër tim, me biemër. Kështu është shpërndar. Po, kështu është shpërndar. Sindikata pa për fatë keqë. Deri kohët fundë, këmë ru edhe bejgjin e kongresit, po se kam kanë shmonë këthë mjë, nuk di se ishte edhe bejgji që vitë pas... Të shpresojmë që BSPK do të ndoshta do t'ju marë gjitha këto fakte për të ndoshta për të bërë një dhungu, është historike për këtu. Dhe këtu pastaj janë ca vizit kartat të përherë pasi është themeluar këshilli ekzekutiv, e kryetarit të këshillit ekzekutiv, Burhan Kavaja, pastaj është... Ato janë fotografi ato tjerat? Këto janë fotografi të tjerat, këto janë fotografi të tjerat, dhe këtu me që Gjelaldini e përmendi Rëmzi Hoxhën, këtu i kanë disa fotografi që nuk janë fort të qarta, por ja bje fjalla këtu është në drekë, kur ishin përfaqësuesit e sindikatave, të konfederatës sindikatave të lira të Bruxellit, dhe për çudi, mua këshilli ekzekutiv më caktoi si një koqier i këtij delegacionit dhe ishim në një drek në Ferizaj, ku shifet ja këtu në këmb, shifet Rëmzi Hoxha me kostum dhe me kravatë. Mbaje vetëm pak. Po. Mund të fokuson. Po sa të merr pak kamera, ta shoj. Po sa me marr kamera pak. Ha? Dhe edhe në këtë ishim në Brezovic, edhe këtu ja ku është krejt në skaj Rëmzi Hoxha. Qartë. Atër, ju falenderoj shumë që ishtë në Mustafa Irtemi, sepse kjo ishte koha para parë për emisionin në arkivi për sonte, dhe kemi kaluar pak sa minutajën, por se ndoshta do të na mirë kuptojnë edhe nga lartë. Ju falenderoj shumë, falenderoj shumë, zotë Jukulli, që ishe Mustafa Irtemi, falenderoj zotë Jukulli, falenderoj zotë Regjepi, për pjesëmarrjen në emisionin arkivi. Atër të ndëruar shikues, kjo ishte edhe fundi emisionit arkivit për sonte. Dhe juftojmë të nëndisnit në emisionit e radhës. Mos arroni, emisionit arkivit do të mund të gjeni edhe në kanalet tona zyrtare në YouTube. Linkun dhe më të reja të emisionit arkivit do të mund të ndisnit vetëm për mes faqeve tona në Facebook dhe Instagram arkivit RTK. Faleminderit që në ndoqët dhe miru pafshim, javën tjetër.